ndërruar shikues, një këngëtare shqiptare, drejt famës ndërkëmtare. Kështu e kemi titullu edhe me shumë të drejt. Në lidhje të drejt për drejt, jemi me Dea Pashën, të cilën e përshëndesim. Përshëndetje, Dea. Përshëndetje. Hello, si jeni? Mirë, faleminderit. Faleminderit që jemi ne në këtë pasdite nga Irlanda. Më thuaj fillimisht si është Irlanda? Irlanda tani është shumë mirë, po. Ndërkaj që e tha edhe Edi, edhe kemi nënvizua ashtu edhe intervistën një tjetër artiste që duket se po premton shumë sa i përket skemës muzikore, por si nisi, le të them, interesimi juaj për muzikën, sepse je ndër artiste që e ke sprovu vetën edhe në për gara të ndryshme me të talentëve. Po, më prova ku isha vogël, quar mami në për të edhe në për klasat më sonin për këngë, edhe ku isha 5 vjeç fillova. Edhe që kur atëherë bëra shumë konkurset të tjera me mësusen që më sonte si të këndoja, edhe më falë po përdora atë sa fjallë anglisht, se nuk shi kam shumë mirë. Po, më kisha mësusen që këndoja, më mësusen ajo më qonte në për konkurime, edhe mami gjithmonë dhe babi më dimonin shumë. Kam bërë shumë konkurse që kusha vogël, po tani bas 2 vite që kam marrë shumë seriozisht këngën si ta bëj si punë edhe kam punuar që të bëj këngët mia që kam bërë. Po ashtu kam e filluar. Dea, ke lindë në Shqipëri ose ke lindë atje, si u bë që me shku në Irlandë? O, unë kam lindë këtu, në Irlandë. Mirë, si shqiptare besoj që ke modele shumë të mira, që shumë këngëtare që janë nga Kosova dhe Shqipëria kanë arritë shumë famë. Besoj që edhe ti je në atë rrugë, apo? Po, ashtu shpresojmë që të ikim në atë rrugë. Nëse i kthejmë edhe njëherë disa vite më përpara të fillimeve të tua edhe në pjesëmarrjet që ke pas në për gara të ndryshme të talentëve, më intereson me ditë qëfar kanë qenë komentet, feedbacku, cili ka qenë i antuarve të jurisë, i kritikëve, dhe sa ka qenë motivuese, le të them, për ty që me vazhdu rrugën? Njëzit në fillim normal, shikonin që base është e vogël, të shikonin njëherë si të shkoj, po unë gjithmonë këndoja, në gjithdo vend që ishja në shpi, në shkoll, në rrugë, në dush, gjithmonë këndoja. Dhe kisha shumë qef të këndoja, edhe të gjithë, kam marrë shumë njëzë që më kanë, like, më vetë, që më kanë ndimuar rrugës, po, normal ke dhe kritikë, po, like, si të them, të them në anglisht? Thua e ndash në anglisht, po, do është ta me të pyti edhe diçka, në cilin zhëndër je ma shumë e fokusume, ku është muzika jote, ku je ma e koncentrume në muzikë? Për tani, po punoj të bëmë shumë të R&B, pop, po më përqenë dhe, për tani jam duke punuar me një qune dhe bënë muzikë, house music, si për në klub edhe për gjarë kështu. Dhe, po i provoj, nuk është që kam një që e kam mëndje dobe vetëm këto, kam që është i provoj gjitha njëherë të shikoj si janë dhe pastaj kemë përqenë me shumë të shkoj me atë. Përshtatët ma shumë, ki dëshirë me bo house music, ki dëshirë pak R&B, cilat flenë ma shumë? Ata që përqenë unë më shumë të këndoj, më përqenë shumë balada që të këndoj, po... Flasim pak edhe për eksperiencen që ke pas në Shqipëri, në një festival të madhë të muzikës i që është kënga magjike, nëse nuk aboj ke qenë pjesëmarrës e vitin e kaluar. Si ishte kjo eksperiencë për ty, qëfar more nga e kjo festival? Kënga magjike për mua ishte një eksperiencë paharruar. Marëm 5 jeshile unë dhe quni që përkëndon mua Geser Abo, nga juria marëm 5 jeshile edhe nuk e di, ishte një eksperiencë shumë i mirë dhe shumë i bukur nga fillimi deri në fund kur mësonim çka këngë do bënim, deri në fund kur i marrëm të gjitha jeshilet. Dhe ishte shumë gjë sikur nuk e di si ta them.
Ishte sikur, nuk e di, kur shikon në televizor, e pastaj kur ikën aty sikur janë ëndër, nuk është sikur është e vërtet. Po ishte gjë shumë. Dëshiron me realizu klip, këngë, me këndje të bashkëpunu për momentin, si është e karrierën tënde, çka presim prej idejës gjatë këtyre ditëve, tash është edhe vera, me lancu, është misioni joti që me depërtu në muzikën ndërkombëtare, pa tjetër. Po, kam dy projekte që po i punoj dhe do vinë sa më shpejti. Kam një që është për House Music for MBH edhe tani kam që po bëj një me Midsize Records që kam bërë ato këngët anglisht më para. Dhe këto këngët anglisht që po i përmend, që njëra ka pak ditë që është publiku, dhe duket se është pëlqy edhe është mirëpritë nga publiku. Më trego pak për këtë projektin e fundit, kush janë bashkëpunëtorët dhe çfarë kanë qenë komentet më të shumta që i ke marrë. Bashkëpunëtorët kam punuar me Mitsa Records për këtë këngë, edhe është një çup që ka emrin Meriami. Ajo më ka ndihmuar për shkrimin e këngës, edhe për çfarë ritëm ta bëjmë këngën. Kjo kënga kishte histori nga mbrapa, po ishte edhe këngë që e ndeja shumë të afërt, po nga publiku e pëlqenin shumë një se edhe që kam bërë dhe shqiptare, njerëzit këtu nuk e që i kuptojnë dhe aq shumë, so kisha shumë pëlqime nga këtu, edhe nga Shqipëria, edhe nga çdo vend, kishte shumë like support nga të gjithë njerëzit. Dea, ne do i ftojmë gjithë shikues që me pa edhe me dëgju këngën tënde, e na do të shihemi përsëri, besoj që ti do të vish në Prishtinë edhe ta realizojmë një intervistë tjetër këtu tek ne, edhe deri atyre po shpresoj shumë që do vazhdosh me sukses edhe me projekte të reja. Shumë faleminderit. Faleminderit. Teknasi. Ndërkaq, duke përshëndetur Dejan, unë po ju ftoj që të jemi pikërisht tek projekti më i fundit i Idea Pashës, së cilën e patëm të një lidhje të drejtë për drejtë, një projekt që e përmendi edhe për bashkëpunëtorët edhe që është në gjuhën angleze, megjithatë që duket se ka zgjuar mjaft interesim. Kështu që e shohim bashkë projektin më të ri të saj.